Atëherë, jemi këtu në Stendën Albas me studiusin, pedagogun, shkrimtarin, Gazmend Krasniqi dhe me studiusin dhe pedagogin Elvira Gugu. I dashur Gazmend, ne po të vëmë në akuzë, sepse ti vetë na ke provokuar me romanin tënd, një roman në dosin e policisë. Kështu që unë dhe Elvira do jesh në akuzatona për këtë roman. Ke frikë që do të ta akuzojmë? Jo, jo, se nuk besoj se do jetë një krim, do jetë dënim i zakonshëm. A si që është në natyrë në tekst, romani është në natyrës. Pikërisht ky roman është në natyrës. Kjo është një hedhje e parë të këtë treguar se në këtë roman flitet shumë për këtë roman. Më duhet paradoksale për Lëzusin, e Lëzusin duhet përgatitet që e një redesi që quhet postmodernista dhe shumë për vetën e tërë. Atëherë, Elvira, kur përpara se të flisnim për romanin dhe të kishe disa pyetje për profesorin. Në faktin në falenderoj profesorin për këtë roman ka qenë dëmbullës dhe të qënë të është që do të di qëfar e nga të mojë dhjemi këtë roman. Përbërgjuar pyetjen të pas përgjitës. Besoj është karakteri, është personazhi ai që po ta vjen që po shkruan një roman. Dhe ky roman ka personazh kryesor, një figurë të njohur dhe të njohur shqipen, të njohur dhe të panjohur, praktikisht, por dhe të njohur si një poet i Frederik Reshka. Në roman është krijuar një figurë alter ego, me një jetën tjetër, po ndërkohë i bashkëton në një simbiozë me poetin Frederik Reshka. Një narrator që merr përsi për të refej, thot që unë do të bëj dallimin në këtyre dy personazhe, të dy ndaj, njëri të jetë veçantë, tjetri veçantë. Por aventura e tij në këtë ndarje është përgjithsisht subjekt i romanit. Elvira, të vazhdo. Romani ka specifikë vetën në forma të ndryshme digjerimi. Qëfar do të thotë kjo për Lëzusin? Po, për Lëzusin është një farë sfide për Lëzusin që nuk ka lexuar shumë. Lëzusin që ka lexuar shumë nuk besoj se do të ketë sfidë. Lëzusia është shkruar në disa drejtime të mëdha që ne i njohim. Lëzusin pak ka shumë ka ide mbi realizmin. Ja përdësi që ka lëzuar se do ja realitetin. Një lexues tjetër ka ide edhe mbi modernizmin, e një letërsi që përzihet realitetin nga kamera, për shembull. Por ai do familiarizohet me një letërsi që është postmodernizmi, i cili mori formën e lartë të kulturës dhe përzihet me formën e ulët të kulturës. Pra përzihet lexuesi i mirë arsimuar me lexuesin e mirë arsimuar të zakonshëm. Por kjo jepet me ambë disa ligjërime dhe. E ligjërime të nga të kryshme, dhe është ligjërim të të arpa, rëfejnë një histori, është në një ligjërim edhe proces, edhe relacionëve të një dosje, dhe nëse përgjën kjatër një akus, edhe i natyres eseistik, sepse në roman shpesh vite për këtë roman. Dhe një pjesë e madhe i kushtohet personazheve që diskutojnë për natyrën e këtij romani. E fundit nga unë, se pas të dhe dhësh me rritën, me këtë formë të veçantë të filmi, qëfar më nga tua është për shkrimtari në pasë dhe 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 ndjerë? A ka ndryshuar ai? Kjo sigurisht në një pyetje me shumë interes dhe unë vetë i takoj të imprezi që në vitet në ndjetë e vullim diskutim qështja se qështë letërsia. Letërsia kështë që në ndikatë dhe edhe kohë që letërsia tjetë e mirë. Disa shkrimtare vazhdojnë ashtu si që kishë të njësu, në kuadrin e realizmë socialistë, disa devijuan pak në kuadrin e refuzimit vërën pozitiv e vërën negativ, por unë me ndoja se nuk është kjo ajo që kërkojnë nga vërësia, por të kërëshim lidhje, raporte me një vërësit që të vërën në kohë. Në këtë ka që në shqecimi i vazhdojshim. Në kohë, në fërën pita në vërësit, zhvedojnë vërësia personalistë. Dhe me këtë pizza, me ka përcaktuar në matës të esikipës.
Në fakt ne zbuluam pak nga sekreti romanit që në qëndër të ti është figura e Frederik Reshkes, një nga lirikët të tatoja me plot goja, nga lirikët më të mirë shqiptar, ku trishtimi zëvëdhje kryesor, por një trishtimi bukur, një trishtimi ëndër. Dhe në fakt nuk është se kemi zbuluar shumë, sepse romani në fakt në një mënyrë të tillë, që edhe ata që nuk na kanë dëgjuar janë kurioz për ta lexuar romanin, se cila anë e Frederik Reshkes do të zbulohet, po dhe ata që sa kanë dëgjuar fare, që mund të jetë një lexues që nuk i intereson fare se cili është emri i personazhit, mendoj se do lexojë një rrëfim modern dhe unë e falenderoj shqiptarin Gazmend Krasniqi që na sjell një formë të re të shkruari me cilat ne jo shpesh jemi mësuar, por që do të edukojmë edhe shije me këtë lloj rrëfimi. Dhe që unë mendoj që do ngjelen të modelet të cilat do të analizohen, qoftë edhe në shkolla ku marrin modele të ndryshme të shkrimit. Kështu që për këtë ja vlen shumë. Faleminderit shumë. Ja vit fundit, se fol tani dhe s'ke për folë më. Mënda në shkaloj të dhe bashkëpjesë në shkrimë produsin, që mërë të si për kërkimin, kurimin, përcjetin, kërkimin e romani, dhe kërkusin e këti stafi, kërkite, po dhe pjesën tjetër stafi për që për në ka formuar. Shumë për në tjetër. Falem deri, falem deri, falem deri, falem deri, falem deri,